Muj mi shtu çfarë do lloj melmese që ju pëlqen. Realisht edhe që i shtoni në gjella. Më thënë, masi që e përdorni këto, nuk keni nevojë me shtu tjetër ekstra kurgjo, përveç se për shembull kur e zini mishin, ose për shembull pak nashta krip mi Nëse shtu ka se nevojë, normal po. që na e kemi demonstru që i kena qit tepër pak krip. Më thënë, procedura është shumë e thjeshtë, i rrim kështu edhe para se mi dosht me shtu në gjellë ose në supë, realisht, kjo mundet më konsideru një supë e gatshme. Vjen prej punës, e vlon ujin me një kështu, Të për shembull, ngjyrë ose- gjykim thjesht, e vlon ujin e nxehtë edhe qet në pjatë, i qet dy kocka kështu edhe llogaritet si supë, krem supë për shembull, si supë me perime. Ose për shembull, fërgoj mishin ose disa perime tjera dhe ja shton një sasi të kësaj. Po një Shumë e thjeshtësi, thjeshtë edhe keni kockat e vegetës në shtëpi të gatshme, vetëm i nxjerrni prej ngrirjes së thellë dhe i përdorni.